Já Beni me temi, todo tá coima. De curiosidade te plot, baixo do maçoima. Univo galhantani, de guisca do atabi. Tá de verde que tá coime, porque e chubis. Univo galhantani, de guisca do atabi. Eia memo a paz que esbolói. Edhe Niku do të vi. Edhe Joey do të vi. Tani do të vi pa tjetër. Isa shumë shok që do të mblidhen. Pa priti numroj edhe një herë nga hera par. O Tuqi, tani e të prove, ha? Ke gjithë dito që numëron shokot. Që i numëron shokot? Pa më thua njerë, që ke në mundje? Se, nuk e diti? Nuk e di. Mua po më afruhet ditë lindja. Kur të kem ditë lindjen, do të bëj një fest shumë të madhe. Do të ftoj të gjithë shokët e mi. Qfar fest e ka për të qenë ajo? E, pse vetëm shokët do të ftosh ti në ditë lindje? Vetëm shokët do të ftosh? Do të ftoj dhe shokët. Më falë ca rova fare. Do t'i ftoj që të gjithë. Sepse, sa më shumë shok dhe shoqe që të ftoj, aq më shumë dhurata do të marrë. Tani e kuptova. Ti nuk je i gëzuar për ditëlindjen, për dhuratat. Po, sigurisht që për dhuratat jam i gëzuar. E di çfarë ula. Pa më thua një herë, ti çfarë dhuratë do të më sillesh për ditëlindje? Pa do të mendohem një herë, more Quqi. Pastaj do të zgjedh një dhurat. He, një dhurat që bëm për ty. E ti qarë? Do gjej një dhurat pa vida, që të mostash 4 osh dot. Se ti i shkatron gjitha lodrat, i shkatron ti. E mu su talë të një. Ma thua, qfar do të më dhurosh për ditë lindje? A të lutem. E, nuk ta themja. Sepse durata duhet jetë surpriz. Po ta dish që tani surpriza prishet. Mirë. Mos më thuaj si të duash. Por unë jam i sigurt se njëri nga shokët e mi me siguri që do të më sjelli një video game. Dashke që të do sjell një video game, sa? E kuptova. Prandaj e hape bisedon për ditë lindjen ti. E qaj e një ti, Quqi. Qaj e një ti. Hilacak je ti, hilacak. Po qfar të bëjo, Ulla? Më pëlqen shumë ato lojrat e kompjuterit. Janë shumë të bukura. Të gjithë djent i pëlqen ato. E, mua nuk më pëlqen fare lojrat me kompjuter. Mua më pëlqen kër luaj me shoqet në bërë, edhe luajmë edhe me peta, me top, edhe militar, edhe i demi. Hopa! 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 Që të në fëjë tani? Lojrat militar? Pasi. Videogamet janë më të bukurat. E di qëfar, Quqi? Ti nuk mërvesh fare nga lojrat. Si gjithë qunat, edhe ti nuk mërvesh fare nga lojrat. Jo, vajzat nuk me një vesh nga lojrat. Pa prit një herë. E, Gjeta, do të pyes xhaxha Benin për lojrat kompjuterike. Ato janë shpikur të një vonë. Kështu që aji do ketë qëfar të më tregoj. E kapa më duket. Nëse dëshironi që të bëni yoga, atëherë shpirini këmbën të koka. Kur ta kini shpën këmbën të koka, kjo do të thotë se ju quna jeni duke bërë yoga. Të lumë të krimbi! A ty mbaje komon të koka mbaje!
Au, krimbi, më lëre atë se nuk kam nevoj për yoga. Më duhet të lidhem me xhaxha Benin. Kur të bësh dhe ti shkencëtar, atëherë do të qëndroj më gjatë me ty. Ik tani, ik! Ky duhet jetë Çuçi. Ja njo dorën nipqes, unë ja njo. Xhaxha Benin, sa mirë që të gjeta. Të lutem, të të bëj një pyetje të vështirë. Pa tjetër nipqe, ma bëj një pyetje të vështirë. Më pëlqejnë shumë ato lojrat në kompjuter, xhaxha Benin. Video gamet. Kjo ula i shan dhe më thot se janë lojra koti. Unë jam kurios të di. Kështu, kaq të bukura kanë qenë video gamet që kur janë shpikur? E po, kjo është një pyetje e papritur, nipçe. Papritëm mendojmë pak që të kujtoj se si kanë qenë këto lojrat kompjuterike në fillim. Këto shpikje, plakë që di, xhaxha Benin do na i shpjegoj. Atëhere, po ju tregoj disa kuriozitete për lojrat kompjuterike. Ashtu siç dihet tashmë, kompjuteri mund të përdoret për të shkruar, për të vizatuar, për të dërguar letra, edhe për të lidhur me internet. Por ai mund të përdoret edhe për të luajtur. Sot, ka lojra kompjuterike që të bëjnë të jetosh një aventurë të mrekullueshme në një botë jo të vërtet. Po cila ka qenë loja e parë e shpikur në kompjuter? William ishte një shkencëtar amerikan që punonte në një qendër kërkimesh bërthamore. Për të argëtuar vizitorët e qendrës, ai shpiku një lojë të vogël që mund të luajë në kompjuter. Në lojë ishte një top që kërcente nga një anë e ekranit në anën tjetër, duke kapërcyer një rrjet. Për të fituar lojën, duhet të kaloje topin me atë rrjetës pa e prekur kundështarit. Ishte një lojë ngjashme me tenisin. Lojrat e para video u përhapën me shpejtësi dhe patën një popularitet të madh. Fillimisht, ato nuk ishin lojra për kompjuter, por për lokalet publike. Më pas, video gamesat filluan të futeshin në të gjithë shtëpit. A e dini se PlayStation u prodhua nga Sony Computer në vitin 1990 dhe u hodh në treg në vitin 1994-95. PlayStation e zhvilloi më tej botën e video gamesit dhe pati shumë sukses. Sekreti i tij qëndron pikërisht tek mundësia për të patur një numër të madh lojrash në një CD-ROM, të gjitha me efekte tridimensionale. Ai ka grafika dhe tinguj manitës. O xhaxha Benin, po më përpara, në kohët e vjetra, si e kalonin kohën e lirë njerëzit? Me çfarë argëtoheshin ata? A, po dihet që njerëzit, që është në kohët më të hershme, janë përpjekur që të argëtohen. Dhe fantazia e tyre nuk i ka lënë kurrë në balt. Një nga lojrat më të bukura antike që ka arritur deri në ditët tona është shahu. Me sa duket, edhe në Egjiptin e lasht, një lojë shumë e ngjashme me shahu. Gjithsesi, shahu që njohim ne sot ka qenë shpikur fillimisht në Indi, që në shekullin e 7 dhe quhej chaturanga. Kjo lojë erdhi në Europë në shekullin e 10. Qysh në fillim, shahu ka qenë një betejë midis dy ushtrive, se cila nga ushtrit është e udhëhequr nga një mbret. Ajo është e përbërë nga 4 armë që ishin armët kryesore të asaj kohe, do me thënë nga kavaleria, elefantët, karot e luftës dhe ushtarët. Me kalimin e kohës, loja pësoi ndryshime, sidomos në shekullin e 15, ku rregullat e saj u kodifikuan dhe loja mori rregullat që ruan edhe në ditët tona. Po ka edhe lojra me fjalë. Këto kanë qenë shumë të përhapura, sidomos në shekullin e 15. Prej këtyre lojrave ka ardhur edhe fjalkryqi. Fjalkryqi që njohim ne sot u shpik nga anglezi Arthur Wayne
i cili ishte emigruar nga Liverpooli në New York. Për herë të parë, fjalë kryqi u botua në gazetën New York World. Fjalë kryqi pati aq shumë sukses, sa që u përhap brenda një kohe fare të shkurtër edhe në gazetat e tjera. Të të pini, kur isha i vogël, më sollën për dhurat një rush, që i kishte e sytë si kopsa, dhe që i quhej Teddy Bear. Mami im thot që i është një rush lodër, shumë i përhapur në Amerikë. Edhe unë njoft ato, edhe unë njoft Teddy Bearin. Oh, Teddy Bear, arushi prej pelushi. Kjo është e vërtet, o çuçi. Teddy Bear u shfaq në Amerikë në vitin 1902. Amerikanët në atë kohë menduan të prodhonin një kukull që të kujtonte presidentin e tyre, Theodore Rooseveltin, të cilit shkurt i thërrisnin Teddy. Kjo lloj me kukulla dhe me president vazhdon edhe sot në Amerikë. O gjagja Beni, mua, të them të drejton, nuk më pëlqejnë video gamesat. Shahu më duket i vështirë, edhe për fjalë kryqin, duhet që të abrazo shumë më ndjen. E shikon, këto janë lojrat qunash, juve vajzat, nuk luani dot lojrat tona. E u, mua më pëlqejnë gjurat e vërteta. Unë është opintime, kam një kotele të vogël, edhe kur mërzitem shumë, luaj ma të, edhe ajo më kënaq mua. O, kotelet janë vërtet shumë të mira, Ula. Sidomos kur të gërvishtin. Me qera fjala fëmi, kafshë shtëpijake, si macja, qeni, apo edhe zojsht, ka një ndikim shumë të mirë tek njerëzit. Sidomos tek fëmijët. Ata kanë efekte shplotëse dhe thuhet se t'i japin një humor të mirë. Jo më kot, njerëzit kanë filluar të zbusin kafshët shtëpijake qysh herët. Gjarabini, cilat kanë qenë kafshët e para që ka bërë shok njeriu? Kafsha e pare zbutur nga njeriu ka qenë qeni. Qeni mendohet jetë zbutur që 20.000 vjet më parë. Edhe pse disa zbulues besojnë se qeni e ka prej ardhin nga çakalli, ka mundësi që para ardhsi i tij i vërtet të jetë ujku. Dhëmbët e qenit janë shumë të ngjashëm me ato të ujkut. Mendohet se në lashtësi, ujku u shkonte pas tribuve të njerëzve për të ushqyer me mbeturinat e tyre. Në fillim, qeni është përdorur kryesisht për gjueti. Më pas, ai u stërvit edhe për të ndihmuar njerëzit në kontrollin e kopeve dhe të tufave. Nga ai çast, qeni e ka shoqëruar gjithmonë të zotin e vet. O tata Beni, po ato delet, lopët që mbahen në tufa, edhe ato kanë veti të të shplodhin? Gjitha Beni, to kapshot gjithmonë në përgardhe kanë jetuar, edhe në kohët e vjetra? Ato të shplodhin, pa dyshim, por kanë edhe vetit të tjera me shumë vlera për njeriu. Dihet se nga lopa dhe delet neve marim qumshin, dhe pastaj me to bëjmë djathin dhe gjalpin. Kafshët Ula nuk kanë jetuar gjithmonë në përgardhe. Në fakt, nuk dihet me siguri se kur njeriu ka filluar të kujdeset për kafshët e t'i mbaj ato në përkope. Mendohet se në fillim njeriu u mundua të kontrollonte tufat e lopëve të egra, duke i mbrojtur ato nga grabitqarët dhe duke i ndjekur pas në udhimet e tyre në tufa, por pa u përpjekur t'i fusë brenda gardhit. Në këtë kohë, njerëzit filluan të stërvisnin qenë, të cilët ndihmonin njeriu të kontrollonte tufat e lopëve. Vetëm kur njerëzit parahistorik filluan të ndërtonin banesa fikse, nisën të mbajnë edhe kafshët që u duheshin për të ushqyer
dhe që i ndihmonin në punët e fushës. Më në fund, ishte mundur frika se mund të dilje për gjah dhe të ktheheshe duar bosh. Kafshët tashmë ishin në oborrin e shtëpisë. Po si i ndihmonin kafshët njerëzit në punët e tyre? Pse kaq të mençura janë kafshët sa që arrin të ndihmojnë njerëzit? O çuçi? Po dihet që kafshët janë të mençura, Ula. Po njeriu është edhe më i mençur se ato. Në kohët e lashta, njeriu punonte tokën me dorë. Më vonë, u shpik parmenda. Ky ishte një lloj shati që tërhiqej tani nga buajt. Njeriu e kishte kuptuar tani, në saj të kafshëve që njeriu kishte zbutur, toka tani arrinte t'i ushqente njerëzit më mirë. Mund të thuhet se Qeni, Pula edhe Delia kanë qenë kafsh aq të dashura dhe të domosdoshme për njeriu, sa që ato i kemi të ruajtura edhe në disa bazorelief të vjetër, egjiptian edhe romak. A e dini se prej sa kohë është janë në shërbim të njerëzve kafshët e zbutura? Qeni mban rekordin në këtë drejtim, duke shënuar një kohë prej 20.000 vjetësh më parë. Pas ti vjen Dhia dhe Dashi që janë zbutur 8.000 vjet më parë. 9.000 vjet më parë është zbutur Deri, 8.000 vjet është zbutur Bualli, 3.000 vjet më parë është zbutur Krimbi Mëndafshit, 5.000 vjet më parë është zbutur Gomari, Gamilia, Kali, Bleta dhe Lama, 4.000 vjet më parë janë zbutur Shpendët, 7.500 vjet më parë është zbutur Macja në Egjipt, 3.000 vjet më parë është zbutur Dreri në Siberi. A Qyqi, e dije ti që Qeni e ka prejardhjen nga ujku? Në fakt, kisha disa dyshime, sepse ata të dy ngjajnë shumë, por nuk isha shumë i sigurt. E di çfar më habiti mua? Më thuaj, çfar të habiti? Unë habita kur mora vesh që kafshët shtëpijake janë shumë të dobishme për fëmijët e vegjël. E shikam. Kjo do të thotë që një fëmijë që ka një mace në shtëpi është më i lumtur se një fëmijë tjetër që nuk ka mace. Edhe prandaj unë jam më i lumtur se ty, Qyqi. Prandaj jam më i lumtur. Po si, po si. Ajo macja jote i ka fojtë gjatë dhe të gëric. Gjaxha Beni, të faleminderit për kuriozitetet e mrekullueshme që na tregove sot për kafshët. Edhe për Lojrat, Gjaxha Beni, të faleminderit. Faleminderit dhe miru pafshim. Atëhere, fëmi, tani i ikni se kam shumë punë për të bërë. Miru pafshim. Po më meri më do, më arinë të oke dhe pak, po, sa u loda. Që pala, shoku? Që pala? A blui, që po më dukesh pak i trishtuar sot? E di që do bëjmë? E ja ke shpia ime, edhe do luash me një kotele të vogur, edhe do bësh me një eri lumtur. Se kafshot që ta tishti blui, do shplodin edhe do që të sajnë. Të takoj kotelen tënde? E qëfar është kë kotelja, Ola? Kotela është një mace e vogël blui. Macet janë të papara. Ato kanë një pelush shumë të butë kur i lidhaton. Ndërsa kockat i kanë aq elastike, sa që edhe po të bien, kanë ndonjë lartësie madhe. Ato nuk vriten fare, po ngrihen prap në këmbë dhe e vrapojnë. Prap! Jo, more, me të vërtet, për ke që nga shumë e frikshme. Pa, pa, Blui, ajo fqinja ime, në katin e dytë, hankohë e gjithmonë që një mace ngjite nga balkoni, prap, edhe i vitha saj salqiqet nga frigori feri. Edhe kjo duhet jetë vërteto, sepse unë një dite e pasha të mace në lagjes që vraponte edhe të rishte me vete një barë të gjatë me salqiqe.
E po këtu e tepruan punën më duket. Këto macet nuk pas kanë fare edukat. Ja, ja. Është shumë e vërtet, Çoku. Disa mace janë të pa edukuara. Nuk kemi ç'të bëjmë. Po e di Bluj, më shumë duhet të ruesh nga ato macet e zeza. E pse? Çfarë të bëjnë këto macet e zeza? Të virin robat nga garderoba? Ja, ja, Bluj, nuk të vjedhin robat ato. Por po të dollon për para, më mirë të ndorosh rrugon. Te të shkon dita shumë ters. Po, Bluj, ashtu është vërtet. Një dit më doli një mace e zezë mu për para. Dhe ku shkova unë te dyqani akulloreve, ishin baruar që të gjitha. Nuk ishte mbetur asë dhe një kaush për mua. Po pse? I kishte ngrënë macja akulloret? O Çoku? Pa jo mërë a jeni Bluj, jo? Ti nuk e ke kuptuar fare. Akulloret i kishte ngrënë fëmijët e vegjël. Ahu! E po kjo puna e macjeve u bë shumë ngatëruar. E di ç'keni juve. Tani që më kujtuan akulloret, si thoni, eja të shkojmë të dyqani dhe të marim do një akullore me kakao. Sa mirë, sa mirë, unë e dua akulloren me vanilje. Unë e dua me ananas. Eja të ham akullore. E Bluj, ta shka me ananas, Bluj. Eja të ham një akullore. Eja të ham akullore. Alini Bluja, si më dëgjoni? Të dëgjojmë shumë mirë, Alini Blu, vazhdo. Nga planeti tak për e flasë. Tani do të bëjt tisa pyetje të çuditshme që kanë lidhje me këtë planet. Përpiquni të jeni të vëmendshëm. Zbuloni nëse e dini apo jo. PlayStation u prodhua nga Sony Computer, Atari, Eddie Murphy. Sony Computer. Ju nuk të tjema e qëtët. Po tani do të bëjt një pyetje akoma më të vështirë. Në cilin qytetrim u krijua loja e shahut? Në Rusi, në qytetrimin Maja, në Indi? Në Indi. Ju lumtë të tjema, përgjigje e saktë, jeni më të mirët në univers.